i bullizum, po çdo ditë bullizohuni, në fakt. Çdo ditë ndihemi, çdo ditë, çdo hap që e bëjmë ne bullizohemi nga njerëz. Kështu që normal, jo vetëm unë, po secili besoj, po unë nuk i marr prapë, po them jam korrekt me veten. Unë jam shumë i lumtur me veten. Kjo ka rëndësi, edhe nuk ka në botë energji që mundet me më shkaktu mund tëmë nëse më bullizë, nëse më thotë që po doke, që shje vesh, që ka do qovë që mu më bullizojnë, nuk ka energji që më prish, për shkak se unë thëmë, gjithmonë në këtë jetë ndohet edhe jetë, gjithmonë jetë si bashkë me Zotin. Jam udhëtar bashkë me Zotin, kështu që unë e eci me to, edhe nuk mundet kush me më prish, momentin që e kam atonal, që më qënë më nxënë, dhe momentin që unë e zxonan më nxënës, thjesht vesh lo Zotin, thëmë falimderit që mi hape sytë edhe vazhdoj për para. Dhe onë, kom qeni bulizum, jo vetëm më po, A ke thëmë, pas po, një moment që ti do në me ndo me krej që na njofim veç për mes ekranit, do me thonë, duhet me tregu gjithë qka që? Moment, për marrë shamëll, televizion kur kom qenë, në një televizion të Kosovës, thjesht kur fillova praktiken, unë isha i mësuar në fakt në punën e gazetarisë, e bona një periudhë kogja gjatë në televizion. Edhe thjesht çka nuk më pëlqen, nëse ndodh edhe ky sen te na, është praktikantë e ri i lajnë një anë. Praktikantë e ri nuk i mësojnë gazetarë cilët janë pjesë e televizionit, se për shkak ndoshta kanë frikë që mos një ditë ka me ardhur ai jo ti, po faktor. Dhe edhe kur nëse ti nuk jep atij rastin ka me qenë dikur ai jo ti. Nëse jo në çat televizion ka me qenë një televizion tjetër. Edhe gjithmonë ka pas, po përmeni gazetarë që nuk më kanë marrë. Nuk më kanë marrë edhe një ju më nalë me vetën, kur këmë qenë në shpe, këmë thonë, qka jem të bo, ku jem të shku, pse njerëzit nuk, kujt jem të i bo kesë, kujt jem të i bo krim, realisht, jem ka e du punën edhe nuk mjepin punë. Nuk deshta punën e tyme, po thjesht e këmë dasht Një pjesë një tënde. pjesë me më tregu se qësh bëhat një histori jarë. Edhe pse kisha të mësumë, po thjesht kisha qenë me forcu. Nuk edhe realisht kem ka ndodhur në një televizion, në cilës po Pas përmend ke jani. shumë eksperienca me televizionin me gazetarë. Tri televizione i kam eksperienca, po të trijat njëoni për ty. Njënën për marë parasysh të dhe është. Sa ti Jo kujnë i kua kanë? vizioni, ja, jo I kua nuk thash vizioni, për jo. kua vizim, nuk Okay, thash. kua vizioni jo, Jo të thash. po jo, se Isha publiku, komendu ati kujnë i kanë? publiku realisht, publiku të shikon në shtalë, dhe A është atë, televizion kujnë i kanë? Jo, realisht kur do lobi s'kam qenë, më thatë Ah, nëse po përmenë, së të ishin okay. jo, se kur ka qenë, kur ka do lobi, ju më fut me lobi. Po në një televizion, Në këtë Kosovë. qujë, ashtë televizion publik, është televizion publik, që pedin kejtë Ah, kush është, është fatkeci ku njerëzit nuk të marin, edhe nuk të apin rëndësin, nuk dojnë me të ndimu. Edhe ku më nalë, ku më thonë që ka jam të bo, pse njerëzit nuk po ma afrojnë që ato që unë pëdu. Prej ati momenti, e ku më lutë Zotin edhe zdo hapë ku me të me to. Edhe që ku jam. Shumë mirë, po si ndalu dhe më thonë gjatë kësaj rrugës. Unë e di që se cili për njesh në ndalën dikush rrugës, në i prejnë udhën që thojmë na, edhe po mbi gjitha është mirë që ti kur nuk dërzosh. Edhe Unë vazhdojnë rrugën, pa mbarë që ti ki ma shumë eksperienca televizive, ma shumë, ose zhgënjime për të tjerve, përmendit pak edhe disa gazetarë, kur gjenë ata? Unë këmë thonë, nuk i një rrallisht, nuk Se i me një që ti përbes. nga të manë shumë mësa fërë, unë këmë vendosë të mëndit. Kur gjenë ata gazetarë? Gazetarë, A ka në emra? nuk i një rrallisht, me Po a parë janë të fkyra të mdojë publika janë, disa janë fëtyra publike, disa janë fëtyra, pequj, fëtyra të lajnë.